Do me thonë, burr, a di qysh? U kon hera e parë n'jetën tem, hera e parë e jetës tem, do me thonë, që une ku marrë iniciativë me dalë në shesh edhe me gjetë partner, edhe thash të gjej një partner top, burr. Dhe një partner që me ja kajt nonën krejt, me mbyt Instagramin e rrjetet sociale, edhe kur te postoj. Qa me pa, burr? Femën e bukur, 2 metra, e gatë, të ecë sheshit me shteklla, trak, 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 trak. Pi afrona njonit, thash, "A je për me dalë sonte?" Më qëlloi një farë bajati, burr, tha jo. Okej, a di, me të parën as nuk e prita që e gjeja, po din, okej, e para është në rregull. Po shoh një tip tjetër, burr, pi afrona atina, thash, "Qa bone, a je për me dalë sonte?" Sende, vende, një lujta pak lojë, kështu. "Jo," tha, "se jam i martun, s'më len gruja." Që? Veshë do me më dalë pi vendit, burr. Edhe tha, "Jo," tha, "se s'më len gruja." Thash, "Po qa pi tuteni bre, burr, grave ka shumë, a din, pse pi tuteni? Pse po bëhesh njëri bajat?" thash, "o burr, dashta me të ftu me dal, nejse, s'dash asaj me dal, okej, në rregull është." Shkova te një tjetër, burr, i shkon të shit lule. Edhe pi afrona, a din, pak thash, kjo e han, e han, burr, me lule n'dorë njëri. Thash, "A po dalim sonte, a din?" Tha, "Njero kushtojn lulat." Thash, "O burr, s'po t'vete sa kushtojn lulat," thash, "a po dalim sonte?" Tha, "Ik more," tha, "bajo," tha, "çfar dalnit me ty e sende." Thash, "E sa i ki lulat pra?" Tha, "A të ka dek dikush a?" Thash, "Jo more, burr, për Shën Valentin." Tha, "Ik," tha, "se këto kurora e sende ma bo një bajat shumë, burr, edhe m'erdhi inati, burr, tepër." Edhe tu e shes, tash po shki te shpia, ma mirë. Kur pe shoh një tip. A, thash, rava, rava në të, burr. Pi afrona atina, thash, "A je për me dalë sonte?" Tha, "Po," me të parën, burr. Tha, "Veç shkojna të marrim kerrin." Kur shkojmë aty, nuk e del s'ka gëllë dyshi. Bajat, burr, jetën bajat ma boni. Do me thonë, nuk kom bet, burr, mu dashuru. Nuk kom bet njeri mu puth me dikant. Së pun me gjetë, burr, një burrën e.